أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجثى لفديد فلندريمت ينبر الله سبحانه وتعالى. Zotin tonë falenderojmë, prej ti falje dhe udhëzim kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet për shëndetit më të plota mbi pejgamberin e fundit Muhammed Mustafan alayhi salatu vesselam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndarshme dhe çdo musliman i cili e ndjek rrugën e tij me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, kjo është ligjërata e tretë pas muajit të Ramazanit në ciklin e ligjëratave mbi shpjegimin e fjalëve të Zotit te bareke wa ta'ala, në konkretisht në surën El Bakara. Pra, ne i mbajtëm dy ligjërata si një lloj përsëritjeje e mësimeve të surës El Bakara, ku përmendëm se surja El Bakara ka një grumbull të madh të porosive dhe juridikave të Zotit te bareke wa ta'ala. Ato është edhe vështirë me imbulue me kësisoj ligjëratash, por se ne po mundohemi që ta marrim bereqetin dhe mirësin nga leximi edhe ajo çka kemi mundësi me komentu për fjalëve të Zotit te bareke ve teala. Sot do të mundohemi që t'i kalojmë edhe këtë faqe që na ka ngel si përsëritje dhe vazhdojmë me lejnë Allahu te bareke ve teala në vazhdimin e asaj që e kemi ndërprer në ligjëratat para Ramazanit. U ndalëm në ligjëratën e fundit te faqja e 25, ajeti 164 i surës El Bakara, ndërsa kujt i kujtohet ajeti i fundit që jemi ndalë në tefsir para Ramazanit, në ligjëratën e fundit të sezonit të kaluar, ka qenë ajeti 200. Ajeti 200. Andaj kush kam dëshirë me përcjellet e përcjellet me mushaf apo me telefon. Përmendëm se në surën El Bakara ka një varg historish, një varg ngjarjesh, dhe përmendëm se si duhet ne të përfitojmë nga këtë ngjarje, madje edhe nga tërësia Kur'ani nuk përjetohet dhe nuk përfitohet pos nëse njeriu lidhet me ngjarjet e Kur'anit si lidhja e tij me jetën e vet. Sikur që lidhet me evladin, me pasurinë, me mallin, me gjithçka që ai është i lidh. Nëse me pejgambert, me Kur'anin, me Zotin nuk lidhet në këtë lidhje edhe më të fuqishme, atëherë Kur'ani është vetëm një lloj germe e cila lexohet, ka diçka ta, por nuk e ndjen. Për me ndjen do të më ndije dvetin. Andaj përmendëm atë çka e përmendëm në ligjëratën e kaluar. Pastaj në faqen 25 ajeti 164 thot Allahu te bareke ve teala, vërtet në krijimin e qiellit dhe të tokës, në dallimin dhe zhvendosjen e natës dhe të ditës dhe në atë çka Allahu xhele xhelalu ka vendosur prej anijeve me dobitë e njerëzve, prej shiut që sjell nga qielli, me frutat të cilat dalin pastaj në tokë, e kështu me radhë Allahu te bareke ve teala ka përmbledhur një grumbull të mirave të sa ti ka përmendur. Cila është lidhja mes këtij ajeti dhe ajo që u përmend më herët në surën El Bakara? Tham se belaja më e madhe që është ndodhur në ngjarjet e sahabeve, cila ka qenë ndryshimi i kiblës. Sahabët kanë përjetuar jetën e vet diçka më të madhe se ndryshimi i kiblës. Pra këto luftrat, këto vështirësitë, këto belat, ndryshimi i kiblës ka qenë më i madhi. Andaj Allahu xhallahu ala në surën El Bakara e ka përmend këtë ndryshim në 5 ajete. Pas herë ka përmendur Allahu te bareke ve teala ndryshimin e kiblës. Pra ndryshone 5 herë. Pse? Se ka qenë e madhe. Se ka qenë e madhe, madje tek njerëzit është e madhe ndryshimi. Madje tek njerëzit këtë shpërdorët ndonjë lloj ndryshimi për ta rënë bazën. Madje kjo përdorët te njerëzit më të madhe. Apo që i bëj disa njerëz thonë për shembull ke ndryshuar. Mirpo ndryshimi mund të jetë pozitiv dhe negativ. Për shembull ai i cili s'ka fal namaz dhe tash fal, të një pjesë e njerëzve kanë ndryshu, ovoj keqaj. Andaj, ndryshimi pozitiv edhe negativ. Kur njeri unë ndryshon formën e jetës, para se me gjiku njeri unë du të me shikur që ka ndryshu, ka mundësi ka ndryshu pozitiv. Atër Allahu Gjellivala për shkak barës të cilën janë ngarkun jehudit sahabeve, Allahu zbiti Kur'an. Pastaj e shëroj këtë problem se kiblia është caktimi Zotit. Si ajë që ka e banë natën dhe ditën, si ajë që e ka kriju qilën dhe tokën, ku ka dashti ka vendosë. A mund është më përzi Allahu Gjellalë në krim? Ska mundë, si andaj nuk i përzi ishë edhe në fe. Kjo është për asaj që e ka përmend djetartë në këtë kontekst, pasaj Allahu Tebareke ve Teala ka përmend
në ajetin 165, 166, 167, 168, deri në fund, se si Allahu Gjellegjellalu do të vepron me njërzit të cilët janë me njëmdhejt dhe Zotit Gjellegjellalu, dhe i kundërvijën dhe i rrinë karshi urdhave të Allahu të bareke u etjala. Pas te ka përmejnë Allahu të bareke u etjala problematikën se njërzit nuk e ndjekin Allahu në ajetin 170. Ajetin 170, bezër, është baza, nëse të intereson, me ditë, pse njerëzit nuk i bindën Zotit dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shkruaje ajetin 170 në telefon, edhe mbaje aty në skenë. Mbaje aty foto ku e ma, lexoje gjithmonë të ta di se ç'ky ajet dhe të ngjashmë në Kur'an kohë shumë, ky ajet është problemi më i madh që njerëzit mos i bindën Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj Allahu xhelala ka prusi si xhevap. Ja, kjo është problemi. Ajeti 170 i surës Al-Baqara, pasi Allahu xhelala për me shumtu këtë kategori njerëzve e ka prua ajetin 171. Po njëra ka kaqzu çka problemi. Pastaj për me kaqzu çfarë kategorie njerëzve janë këta, e ka prua ajetin 171, pasi Allahu xhelala ka vazhduar me treguar për rëndësinë e shpalljes dhe rëndësinë e haramit sa ti ka bëu Allahu te bareke ve teala dhe prapë i është kthye çështjes së dënimit dhe ndëshkimit dhe atyre të cilët nuk i bindën Allahu te bareke ve teala. Pastaj Allahu xhelal vazhdon prej ajetit 177, çfarë kemi thënë vëllezër? Ajeti 177 është si një lloj përbashkuesi i këtij surës. Pra, ajeti 177 është këtë imani, këtë çka lip Allahu xhelala për njerëzve është ajeti 177. Çfarë kemi thënë? Kujt i kujtohet se prej ajetit 178 deri në fund surës kemi dispozita. Deri tani kemi pas histori, këta, ata, kështu, cilësi, nifak, kufër, iman, eksemerat. Preja jetit 178, kemi të bajmë me kategorinë e muslimanëve. Preja jetit 178, nuk mundet me dëgju pos, a i cili e ka kalu me sukses testin a jetit 177. Ta është kujti përzije numrat, nuk ka problem, pa a i që a jetit surë në Bakara e din. Kush e kalon testin e a jetit 177 me sukses? Me sukses do më thonë me dysh, me kalu, e ke kalu. Me tresh, me katër, me pes, me yll, ku e di qka. Kushtimisht përflasim, me kalu testin. Nëse kalon testin, i lezon ajetet dhe tjera. Nëse ki problem me ndonjë ajet që ka vjen pas ajetin 178, kthejo ajetin 177. Donë, kejtë sura që ka vjen pas ajetin 178, pro prej ajetin 178, ku Allahu përmen dispozita dhe e njës dispozitën më të ndjeshme të kënjërzit dhe jo është el-kësas, marja shpirtit për atë i cili vratë shpirt, marja shpirtit për atë njëri i cili e ka vranë njëri, pra këthimi i hakut. Andaj gjdo ajet që ka vjen pas kësa e në dhezër ka të bëjmë me besimtarët dhe shka të bëjmë me pa besimtarët, nërsa filimi surës deri këtu ka të bëjmë me histori, ka të bëjmë me histori. Andaj kjo është ajet se ne ka përmen djetarët në këtë kontest. Pastaj ajeti 178, fletë për këtë mesele, për nëndësin e këthimit të hakeve, pastaj ajeti 180, 181, 182, fletë për hakun e trashëgimis, lërjes së pasuris trashëgimi. Pastaj Allahu te bareke ve teala fillon me agjërimin, nga ajeti 183, deri tek ajeti 187, fletë për agjërimin. Dhe këtu sa për të bia kemi sek neve më harët, se agjërimi vëllezër veç me një surë në Kur'an është përmend, asë një tjetër. Dhe ajo është surja e El-Baqara. Nëse lip të agjërimi, koha Ramazani, koha agjërimi, veç surën Baqara ki. A dhe qëfar kemi thanë, një prej fjallë që kam përmend djetartë, në gjdo surë në Kur'an, që ka vjen, që ka të ketë prej temave e kim Baqara, ndërsa në Baqara ka diçka që ka sështë në të tjera. A dhe mësimi surës El-Baqara shumë rëndësi. A dhe për këtë arsye dhe jemi zgjatë në këtë sure. Nëse nëse ne mësojmë surën El-Baqara dhe zër, do të shifë një vetë nëse në mundësan Allahu të barë kjo e tëre, se krejt surët keqë ka vinë tjerat, keqë ka vinë tjerat, ose janë detalizimi diçkaje, apo mënyrë stilit të diçkaje që ka arë në surën El-Baqara, e cila ka arë në surën El-Baqara. Andaj ajeti 183, deri në ajeti 187, ka duaje me agjerimin. E kemi folë, dhe zër, këto dispozita mështi këthejemi dhe njerë. Gjithashtu pastaj Allahu të barë kjo e tëre, ajeti 188, çfarë e banë? E banë e kemi qujtë neve si një loj kërkese e Zotit Gjellegjella pas Ramazanit. Andaj Allahu Gjellegjella pas e ndalë halalin Ramazan, qka thana ajetin 188, wala te kulu emualekum bejnekum bil batil. Nëse Ramazan s'keni angër halal,
buke ujë, atëherë mas Ramazanit mjafton veç me zma angër haram. Apo? Në Ramazan nuk ha buk edhe ujë, halal, jeshtë Ramazanit, Allah u gjithat veç haram tash. Tash buk ha, pi ujë, banë që ka dush me halalët, veç me se prek haramit. Andaj kjo ka qenë prej urcive të zbitës e këti ajeti. Prej ajetit 189, fillon, edhe këtu kemi ngejlë dhe zërë, pra deri të ajetit 200, prej ajetit 189, fillon një prej shtyllave të fejës edhe jo shtylla e haqjit. Haqjit. Tani vëzër, pasi që dy ligjratët e më hershme, po neve nëse në mundësën Allahu Gjellua, kur dhvim në fund surës, prap do t'i kthejmë dhe njëherë, që ta lidhmi surën, komplet nga se s'ka surë më të madhe se surja Al-Baqara. Nuk ka surë më të madhe se sa surja e Al-Baqara. Pse ka në këtë varkë, më njëherë mas në gjari se Ibrahimit haqji? Pse vëzër? Nga se, jehudit kanë thanë, Muhammedi s.a.s. nuk o pengamber. Argument që nuk o pengamber, prej argumenteve si pas atyre, prej teksteve, se ky nuk o me Ibrahimi, na jena me Ibrahimi. E Allahu Gjeli Gjelalu, një prej fakteve, derin kiamet, që Muhammedi s.a.s. mosh me Ibrahimin, cili është vëzër? Haqji. Geografikisht, historikisht, me krejta faktet, Ibrahimi e ka ndrejtë qabën. E Allahu Gjelalu tha, nëse e kini Ibrahimin peshore që e pranoni, atëherë, ja Muhammedi s.a.s. derin kiamet, do tjetë ky i cili do t'i ban rritet e Ibrahimit a.s. Dhe sot në botë, vëzër, prej vdekes Muhammedi s.a.s. derin kiamet, kush i ban rritet që i ka bëhe Ibrahim a.s. Muhammedi s.a.s. A bojnë tawaf jahudit në qabe? Jo. Kër janë konë musliman në dopt, a kanë bëhe jahudit në qabe tawaf? Jo. Shë intereson, pëse? Sepse ata nuk jatë me Ibrahim a.s. Andaj shiko, vëzër, Allahu Gjelluale e pruni haqin argument se Muhammedi s.a.s. është i lidhur me Ibrahim a.s. me gjak, me familjen, madje dhe rritet e haqit disa Allahu Gjellole ja ka bo prej levizjeve të familjes Ibrahimit e Sam. Aqë ngusht është i litë Muhammed e Sesele me Ibrahimit. Sa është ngusht dhe zërilit? Hajeri ka ka leviz, ne musliman dhe kemi farz mi bo disa vepre se asaj. Por qemu, saji, Safa dhe Merwa, Safa dhe Merwa. Qa është Safa dhe Merwa? Safa dhe Merwa është rasti për Hajerin, farz për tyje. Rasti për Hajerin, farz për tyje. Këta pse e boni Allahu për mi kalzue njërzve derin kiamet, se nëse dikush është i lidh me familjën e Ibrahimit, deri këtë dërejgje është Muhammedi s.a.s. Veprat e gryjës vetë, ne i bojmë farze. Veprat e gryjës astina, ne i bojmë farze. A ka ma lidhë se që ka që? Gryja vetë, rësish ka lip uj, ka vrapu pin këtë kodër në këtë kodër, Allahu u gjellohala që të përmenu, kemi përmenu të shtilët e haqjit, një për shtilëve të haqjit, Allah dhe zërë, saj. Pasaj, s'ka haq. Pasaj, s'ka umra. S'ka. Nëse, për shembull, ki disa vepra, që nëse t'ikin, i kompenzon ato, me kurban. Apo? Saj, me t'ik, qka du t'me bo? Du t'me pru prap saj. Pa qeter du t'me bo saj. A ka lidhje më t'ngusht të një pengamberi, të një njeri, se sa kaq? S'ka. Andaj, vezër, kur t'a lezësh haqin, kur t'a dëgjësh për haqin, ma e men këta, Allahu për ju thët njërzimit e neve për na flet, se Muhammedi s.a.s. nëse dikush e ka peshu me Ibrahimin, atër e të peshoj të rinë fun. Ja, ja fakt. Haji, qabja, rritet, janë të litha me Ibrahimin, njeri mangat me Ibrahimin a.s. është Muhammedi s.a.s. A në lezer, kjo është prej gjërave se du të kemi parasysh në këtë kontekst, pasaj Allahu Gjellola ka përmen, gjërat e sët janë të, që kanë bojnë me hajin. Pasaj Allahu te bareke ve teala ka përmendur çështën e luftës se ata do të përleshen me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pasaj Allahu xhelalu ajetin 196 thau etimul hajja wal umrata lillah. Allahu xhelalu tha plotson haxhin dhe umrën për Allahun xhelalu dhe kemi përmendur se përmendja e këtij ajeti plotson haxhin dhe umrën për Allah. Çfarë i bie vëllezër? Se arabët s'kan bë umrën hax. Umra s'kan bën hax. Haxhi kur bëhet vëllezër? Në këtë muaj shakaloj Shawal, Dhulqa'dah dhe Dhulhijja. E lusë Allahun të barë kjo e talë që Zotë i unë Gjeli Gjelalu t'i hapë rrugët për musliman që të bojnë haqë. Nga se ju e dini se si është morë vendimi fundit për haqin. Haqi bëhet në Shawal, Dhul Qa'dah dhe Dhul Hijjah. Tre muaj nisët, ndërsa ne kemi përmenë se haqi shtyllë e ka Arafatin. Shtyllë e ka Arafatin. Andaj, tani, kush është të pecilë më mushaf, prej ajetit 196, dhe të ajeti
200 kemi ngel në ligjëratën e fundit. Tani do ta bllocojmë lein Allahu te bareke ve taala, para se ta bllocojmë ta kthejmë edhe një herë memorien se çfarë është haxhi vëllazër. Haxhi është shtyllë fesë së Zotit xhelel xhelaluhu, kush ka mundësi me vizitu shtëpinë e Zotit, me bë haxhin dhe nuk e ban, ai domthon i diskutohet fuqishëm imani i tij. I diskutohet fuqishëm imani i tij, siç ka thënë Omar ibn al-Khattabi, kush ka mundësi me ark me vizitu këtë shtëpi, me bë haxh. Edhe s'vjen let vdesë ndash jehudi ndash krishter. Megjithse ulemat e Elisonit kanë thënë, kjo është një lloj kritike e ashpër, por çdo më vonë sa i del pifeje. I themi prap gjinaçar, i themi mëkatar, por se çështja e tij është e Zotit vetë bareke ve teala. Andaj haxhi i obligohet çdo njeriu i cili ka pasuri dhe ka mundësi me vizituar shtëpinë e Zotit bareke ve teala. Nëse e bën kur është fëmijë, haxhi i tij është kabull si shpërblim, nuk ka kabull si farz. Nëse njëri bën para biligët haxh, themi shpërblehet, nuk e ka kry farzin. Prap do të më fal. Prap do të më bëj haxh. Aj, ekse më rad. Cilat janë shtyllat e haxhit? Shtyllat e haxhit janë katër, vëllazër. Katër gjëra janë shtylla. Çfarë mund shtyll? Nëse se ban, s'mundesh me la me kurgjon pas me bë prap. Çata. Ndërsa obligim kur të thësh diçka, nëse të ik e lan. Çfarë mund e lan? E bën një vepër tjetër e llogarit Allahu xhelalu sigurisht e ke bota. E para për shtyllave është ihrami, pastaj është Arafati, pastaj është tawafi, al-ifada dhe ziyara, tawafi i vizitës, edhe është sa'i. Kto ka dështyllë vëllazër? Ihrami, Arafat, në Arafat me shku pa tjetër, me bo tawaf, njëherë i thënë tawaful ifada, ziyaretit, edhe sa'i. Kto janë shtylla. Pi qitu në gjërave përbëhet haxhi. Dërsa ka edhe obligime, po ka edhe sunete. Po kto janë deti madhë, i din djetartë, i din nëzët e dijes, e këshëmëra sështë qështje juaj, që të bëni haxhi dhe ne kemi përmejnë vëzëm se në haxhi, për më sta, do mënë, koklavit në kokat, ja më sti nga truhe telat, haxhi, kush që mundësën Allah, me shku në haxhi e mërë veshë vetë. Ku është Mina, ku është Muzdelife, ku bëhët Sa'i, ku bëhët, për shembull, gjuajtja e gurve, e kështu me radhë, kriti shef ati, kur ta shove vetë, e shef se është ma letë se sa, e ka paramendu, do mënë, nga se ti s'ki, ndoshta fotografi qartë dhe ndoshta ngatrohen fotografi. Kjo është prej shtyllave të haxhit. Ndërsa obligimet e haxhit janë 7, vëllazër. E para është ihrami më vesh në vendin e vet. I quajnë miqat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka caktuar 5 vende, prej të cilave kat vin njerëz të pjanë të anëve të botës, duhet më marr aty me vesh ihramin. Prej aty e vesh ihramin. Por dashja di cili pamundsohet. Në çdo vaxhib, në pamundësi me bë vaxhibin, do mos shkarkohesh prej aty gjunaj dhe mos realizimit të aty farzi. Ta ti vajibi me therje të kurbanit. Pra, vajibët e haqit janë, me vesh i hramin në vendin e caktuar. Me nejt në Arafat, deri përëndore i djeli. Parvesh nëse e vanu, ajo me sëve tjetër. Pastaj, me flet, deri pas gjysë në natës në Muzdelife. Vendi caktuar, mund të shikosh atje në internet. Pastaj, me flet në Mina, netet e të shrikut, bajramit, thejrës e gjuajtve të gurzve. Dhe pastaj e pesta prej obligimeve është, do më dhënë, gjuajtja e gurve me rend. Gjuajtja e gurve me rend. Dhe këtu e kemi përnejnë, dhe zërse të popli, apo të avami është e njërë, se njëri kur gjunë gur, në haqë, e gjunë shejtanën. Kjo gabim. Kjo gabim. Gjuajtja e gurve, ka thonë për nga mberi së sellim, bahët me e madhru Allahu në gjelluar dhe me e ba rritin që ka e ka kërku. As nuk gjuhet shejtani, as nuk më paskon me guri, moti shmitaj. Po nuk gjuhet me guri. Ti ban ibadet. Andaj neve kemi përmend, që ka përmend Sheikhul Islam ibn Taymija, se haxhi është argument për ata se të mundohen gjithmonë fenë me zbatu me logjik. Haxhi e prish. Këtë musliman të dinë se feja islame ka haxh. Mane me vëzërë. Gjithmonë kur dikush, tani është bo, domon, moderne me dalë në televizion me shqit palavra, apo me u bo rafsh gjunaqarve. A që kjo gjuna? Jebe nuk ka gjuna, se ti bolë burimirje. Apo, edhe i më thani ti të thotë, a pështë ka tha hoxha? Unë jam burimir, apo. Del culak ati përshimu me femrë dhe thotë, a, atë vjen ti në ngusht? A në, shiko dhe zërë, mone men, gjithë mund kur dikush mundot me logik, apo, me logik me shpiku fejen, vesh në dy pika ma jo. Haji, a është shtyllë e fejes a jo? Nëse se pranon shtyllën e fejes, haji del pi feje. Miliard e bife. Nëse thot haxhi, çfarë haxhi mos ka haxhi fe? Atë del bife. Nëse pranon haxhin, atëherë nxinë ngushtet të rritet.
Pse me gjujt gurzit, thuj, shka ake me gjujt gurzit? Pse mu silon ati, ha? Apo, pse mu silon? Pse me shkunu me flet mina, pse, qa ka lidhe kjo? Dhe zër, kitë këto rritët, qka vanë? Aj, pa tjetër e ka me thanë, vish një gjevabë është kjo. Sepse Zoti ka thanë, se di jo, Allah. Nuk, për shemë, na kurse pip alkoholin e dim një gjevabë. Pse ta nalë menën, apo ta pushon menën. Pse nuk bëjmë zina, se përzinë familjet. Se di kanë e gjibabë, kanë e gjinanë, apo. Mirë, pse ban tavaf, Allah, shtatë herë. Pse gjungë gurëzi? Pse gjungë gurëzi? Gjevabë i vetëm është. Për me madhru Allah në gjellë gjelalë. Nuk e di, Allah, kush e di? Ale, mane, këtë dy pika maj men. A është haqë i shtilë e fesë? Po jo, s'ka këtu pjo. Po jo, po ose jo. Si të thuj e po, atër dalmi të e dyta. Masi ko ka haqë i shtilë e fesë, ajde shpjegoj me logik këto. Shpjegoj me logik. Asë një logik së është e pranuar. Asë një logik së është e pranuar. Andaj, kjo është që duhet të kemi parasysh në këtë kontekst. Dhe obligimi 6 në haqë është qethja, apo do më thonë largimi i flokëve. Do më thonë, ose i qeth, apo pa tjetër është me prajk flokën, me hek diçka prej, prej flokës. Edhe kjo si shpjegohet, qysh mund më kanë vajgjim, mu qeth. Qka ka floka me fejen? Pse mu qeth? Pse me pa tjetër me hek flokë? Sepse është fej, se ti e zbaton urdin Allahu Gjelluar. Edhe e shtata dhe zër, prej obligimeve është tawafi, tawafi i lamtumirit, kjo është obligim, o nëse nuk e bane e kompenzon me me kompenzimet e njohura në fe. Kjo vëzë shka e kam përmend djetarët në, në këtë kontekst, deri të fjallë Allahu të bare kjo e tala, në ajetin 200 të kësaj sure. Tani i këthejmë ajetit 200, që të lidhemi me, me atë ku kemi ngell. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, fe idha qadhajtum menasikekum, fe dhkurullahe ke dhikrikum abaekum, au eshed dhe dhikran, fe minen nasi me jakulu, Rabbena atina fit dunia, wa ma lehu fil akhirati min khalaqa. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, kur t'i kryni, rritet e juaja, menasik. Fedhkurullahe ke dhikrikum eba e kum. Përmend në Allahun që shi përmend një babalar të juve. Kemi përmend se Arabët, si tradit, si histori, si njërës, babën, e kanë bërë si Zoti gati. Ne mën babës, gjithë shka është babës. Ne mën babës është kundërshtu edhe Muhammedi s.a.s. Andaj thash, ajeti 170 të surës al-Baqara regjistroje mirë. Se këtë aty është defekti. Allahu Gjellewala ju ka shku gradualisht Arabëve, ju ka thanë, kur të asos një haqin, përmen në Zotin që përmen një babën, njëherë dërcito. Apo, ne e kemi thanë, për shemë u sot, ka alat të njërzit baba në qatë nivel, po tash për shemë u dhe kije parën e kinë në nivel. Për shemë u ti, kur e shetë dikush së është i zhytë, ti mos i thuj, përmen në Allahun ma shumë se parja, sa i kur se përmen. Po njëherë i thu, sa parja? A, ja barazon njëherë. E mësani, qka dhe Allahu Gjellole, au eshet dhe dhikra, ose më shumë ze baba. Pse përdoret kjo formë kuranore dhe zërë, se njerëzit kur të lidhet me diçka, kur, por shemë, kur do t'i me largu pja ti, nëse e merë me forcë, zdelej, nuk del. E du shmi thonë kada kadale. Nën, ripak, dilpak, ripak, dilpak. Sigur që ka pa Allahu Gjellole me alkoholin. Më spini, mira më spepi, pas taj më spini të falë. Pes vak namaz, gjatë ditës, edhe natës, ai nuk ka llogari mes me pije mbrana 2-3 orëve, se do të më kthjell para namazit. Edhe në fund i ka thon, fa'al antum muntahun, jepni fund. Tash jepni fund. Çdo gjunave zero është kështu. Kur ta shifzi kanë gjyt apo veten, se na zakonisht e kena me të tjerë, po do edhe me veten. Mos u mundon së në shkul veten. Andaj ti isha sa ata për shembull, a ke bëu disa njerëz për kështu flasin me kët gju kur duhet la. Jo s'ka këtu kur duhet lesh. Kursun e le. Po ka gradualitet, ka shkallëzim. E mëson. I thu vetës që pak tu, pak tu, pak tu, pak tu. Të vazhdu dheri në funi tu, hale tash leke ditë. A dhe shkua Allahu Gjellewala thot, përmen në Zotin, qështë i përmen një babën? A mund të paramenu një sa shumë e ka përmen një babën arapt? Në histori e kemi përmen, atash më të këthejmi të ligjërata e funit, e kemi përmen, se arapt dhe zërë kër e kanë kry haqin, apo kër kanë posë ceremonit mloja, jenë mledhë në pazar, ke e kabilet, i kanë thirë poetat edhe e ka pagujt, si që e pagujnë sot këngtarin. E ki bo, kolash, 20.000 euro ati. Përmen maket, përmen atë, përmen atë, ekstu me latë. Qa ka ndohë dhe zërë? E ka pagujt poetin. Lavdrom. Lavdrom ma babëm, babgjishin, thuj që unë jam kabile madhe, ekstu me latë. Tani kjo ka qenë ato, dhe mojnë, kush për lavdrom ma shumë, apo? Andaj dhe kjo ka qenë defekti, kur ata e ka nënqmu Muhammedin s.a.s. Që i kanë thanë? Po, që ishë ki për nga me, dhe me, kjo më i madhi se na, babën se ka gjallë, babgjishin ka dek.
Ska, së është i fort, ska fmi, ska djem. A e ka po si, si problematik. A në vezër, atë shumë e ka përmen babën, sa që Allah u gjë ka thanë, përmen në Zotin sa babën. E mësani, këtë të kaloni këtë gjendje, përmen në Allah u gjë luale më shumë. Deri këtu vezër kemi mbejt. I kemi përmen mendimet e ulemave, se qëfar është thanë në këtë kontekst, në fjallën e Zotit të bareke, vëtë ala. Tani, thëtë Allah u gjë luale. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق فضل الله جل جلاله ذا پر njerëzve ka që thon o zoti jon na jep në dunjë të mira këta njerëz në ahiret kanë asnjë hise këtu kemi ngel dezon fadl allah jela për njerëzve ka që thon o zot na jep dunjë të mira në ahiret këta njerëz s'kan asnjë të mirë dhe kjo vëzhgon ajo kujtohet tani Surja al-Baqara dhe zërë, Surja al-Baqara. Ajetet, për mi kuptue, dush mi gërshetu. Tash, kur thotë Allahu prej njerëzve, kush janë së të njerëzve? E tash ti dush me hinis prapë, një njerët, Surja al-Baqara, me lip, kush mundët përqëtinve që ka përme në histori, më konë këta njerëz. Ka arë në qëmë komente, ka arë që është janë arabët që arabë kërë kanë bëhë haqë, arabët haqën e kanë bëhë ma shumë trekti, para me fitue. Me fitue, para. E Allahu u gjithë thot, ka për njerëzve që kur kryin rite, apo bojnë doa, krejt që ka dojnë ato për lutjes është këtë dunja. Që shka pjot? Apo, zëtë kërë njështë njerëzit, a di kërë lutin, shumica njerëzit kërë lutin Zotin. Ose për shnet, ose për më martu, ose se s'ka pare, ose ka dhe një vështisit madhe. Rallë, veç besimtari, i denjë e lutë Allahu të kanë komoditetin full, i plotë. Ska, kur gjasi mungon, a i që dur ka zotit, o zot ma e bëgjënetin. Andaj, njerëzit që ditime besimtarës dhe dhe dhe, po ti shkaj të dhonë zorbe, allot i keti kije. E po, që t'kjo ka problemi? Ajeti 201 e tregon, do t'vim të ajeti 201. Në besimtarë, besimtarën nuk lutët vesh kuron zot. Jo, besimtarën lutët kuron qef. Që ishë thapë e nga meri, zazem, abdullaj më një ambasit. Ruje zotin kur i e në vështirësi, a i trun t'je, ruje zotin kur i e në rahati, a i trun kur i e në vështirësi. Shikoni vëzër të këthejmi pak, të shohëmi që shqivje njëri pi Allahu dhe pe pejgamber dhe mësë me kuptu pos dunjojën. Që shpo punohën sot, për shemull, me tendenca ndryshme, me bëha fejën veç të një pjesë kulturës e cila na jeve në animon me jetu këtë botë. A me jo akirejti. Dhe kjo është ajo një, dhe zeshka njerëzit mundohen me dalë prej udhëzimit Allahu të bareke, u e tala. Kush është tuk e për cilë me Musaf, vëzër, le të këthejet, që të shohëmi vëminën nësi. Dhe ka për njerëzve që Allahu ne kanë veç për me hangër, nuk i duhet për diçka tjetër. Shikoni vëzër, në surën e al-Baqara, ajeti 61. Surën e al-Baqara, ajeti 61. Se ta kuptosh se disa njerëz, Zotin e kanë veç. Kur ju mungon kepa, e salata, e dojnë me bojë shil, diçka tjetër nuk i duhet atër. Dëgjën e jeti. Në e kemi morë këta jetë, këta një të pekthejmi se thotë Allahu gjerove dhe për njëzve ka që dhujnë o Zotë vesh në dunjana jepë. A në akhirat? Leja akhirat. A s'ka akhirat. A kështu thonë ata. Thotë Allahu gjerove. Wa idh kultum ja Musa, len nësbira ala ta'amin wa ahidin fedi'u lena rabbeke yukhrij lena mimma tumbitu l'ardu, min bakaliha, wa kithaiha, wa fumiha, wa adesiha, wa basaliha. Allahu gjerove biti Israeli deshti mingrit lartë. Ju dha mish plumbi, mish zogu. Pre mishit matë mirë, ka arën shumë transmitimet që ka arën edhe për gjennetit, mjalt. E ata raportin me Musajin, si e shifshin? Raportin me Musajin, si e shifshin? Shikë dhe zërë, Allah ka rëgjithu në Kur'an. Për nga mejrë dhe zërë, kur vjen? A vjen mi drejtu gjadëta? A vjen ti me të kalëzhu? Qire që semaforin zban? Jo, kjo është pjesë që, dhe mon, jo sekundare, atje 9 sekundat i 10-in, 20-in, 30-in, ti këta e kupton në tërsin e fejes. Shikoni vëzër, ata, thëtë Allahu gjela, kur ju thatë, o biti Israelit, o Musa, asë si kanë thonë një Rasulullah, për nga marë e kanë besu. E kanë besu, për nga marë i kanë thonë, o Musë. Se këtu o kënjëri kur lidhët për qepën, për kastravecin, për patligjonin, edhe tash, a i haron që ki për nga marë, o Musa, lutë zotin tanë, ha? Nuk e kanë thonë zotin tonë, zotin tanë. Kipa, e në përmendëm, kur binë zotë. Ho gjo, a ka do një doa, e kujton se me dukë më, okay. E shtypë, ja hekë, smuja.
rrejn ato shkëve thënë, i ti heka një gjindë, a heka 2, 3, 4, rrejn, palavra ka zonë. Dhe rrejn, dhe zonë, rrejn me plot kuptimin e fjales. Se nga se u bo sot, let me rrejn, dhe lo, kur kujtë që abogari, kur kujtë dhe asë, me e që kuranë e thotë, së diti. Apo, e kështu më ratë, shiko, tha, lutë e zotin tanë, e qka po lip një, dhe? Hajde që, Musa e Filip, tha, thuj zotit në jape, subhanallah, pasul, qep, hudër, kasravec. Lezënë, lezënë, qële, surën dhe, bakkara e të gjeshtë një. E tani, a e këshikon ti njërzit kur dojnë pi pengamerve, apo be feja islame edhe pika pika do munot, munot, a e gjadët më ndrejqë me hadithe. O, nuk ndrejqën gjadët me hadithe. Asë nuk ndrejqën mure me hadithe. Muhammed s.a.s. s'ka arë për mure, s'ka arë, për s'ka arë, lezënë? Ka arë për fejë, ka arë për shpirt, ka arë për zotin, gjele, gjele. Madhuru Allahu te bareke ve teala. Ka dek Muhammed s.a.s. dhe ka qenë borç të disa jehudi. Borç, sa i s'ka arë me këtë drejtë këtë dunjo. Një ditë për ditë dhe sahabët e pengamës sa ishin duke i regulu ato hurmët, dhe me sa, pse e bani këtë punë, tha, mendoj që nuk ka dobi i piksojna, sahabët e ngun, u prishën hurmat. Dhe zërë dënjerë, Allahu i banë shumë interesant gjarat. Ka mujtë Allahu me enal për kësaj vepre. Ka mujtë Allahu gjitha me enal, që Muhammed sa edhe me mos me propozu këtë propozim, që mi u prish hurmat sahabëve. Pa e di pse e banë Allahu gjitha këta. Që t'ju ka dzoj e njerëzë, ky, zdim ja unë drejshë dunjojën. Shumë të nësatë, da. Muhammed sa më zdim ja unë drejshë dunjojën. E shka di ja i mi ja unë drejshë? A i di mi ja unë drejshë akiretin. A në mëne me dhe zërë, pi hoqës lip e akiretin. A një ti munë është një YouTube, nështë top ato me dalë, ty i për shemull, feja islame, si e regulon këtë punë, si e regulon atë punë. Leja ato, nuk. Shikoj Kur'an dhe zërë, nuk ka arë këmën e drejtu njëve pazarët, azar zavatët. Allahu gjillu ala, ka arë, shikoj dhe zërë, haji, haji, vepra ma e madhe që ka bëhet në islam. Ka thonë për nga mberi alai salatu e selam, kush nuk ban gjunan në haji dhe nuk shahat. E ja pranë Allahu hajin, del pi hajit që shë ka lindë nana. Që shë të lindë nana, Allah? I pastër, pa asë një gjuna. Pa asë një gjuna. Apo? A ne ki ba për shemë, është dhe në ndjenjat e njerëzve, ku njeri ban haq, edhe shi në gjurëmë që ja ka pranu Allah haqin atina, mundo është i me, tru, me trajtu ata shumë pastër atë njeri. Pse? Sepse, ashtu Allah u gjelar i ban punë. Andaj, thëtë Allah u të bare kjo e tala, dhe prej njerëzve ka që zotit i thojnë, o Allah, na jep këtë dunja. E këtë dunja vëzë që ka ndonë djetar, ka ndonë. Ata thonë, o zot na qoshi. Ta një vezër, na do të përme, këto janë shpjegimet e ulemave të sa të kanë folë në, s'kanë pas teknologjia ta, po përgjithësi që të cilën. O zot na qoshi, o zot na i rujt devet, o zot na i rujt devet, e delet, o zot na i rujt grat, o zot na i rujt shpit, o zot na i rujt shëndetin, na i rujt euladet, na i rujt malin, dhe na jep bereqet në këto. Këto janë që zakonisht arabt janë lunë haqë. A gjenetin, si dina a gjenetin, a në dhe zërë, kur të lutësh, lutë për këto, sështë ndalume, nga se besimtarë që të djeni ma vonë, do të lutën dhe për këto gjera, mirë po. Allahu që thotë, besimtarë i thojnë, dhe fil e akhirat i hasene, a me në akhirat, në akhirat. E akhirat i vëzërë shumë më rëndësitë sa kjo putë. Allahu këtë mundë në dhonë këtu, e të privon nga akhirati. Çka tha Allahu xhelaluha? Për njerëzve ka që thonë o Zot, na jep në këtë dunjë, wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Dhe këta në akhirat asnjë grimc hise se kanë. Këtu asnjë grimc hise se kanë shka pi xhenetit. Hit se ne kërkojnë xhenetin, Allahu na rujt. Andaj kjo është pjesa e parë që kanë dhënë dietarët në këtë kontekst. Pra dietarët kanë thënë, ata njerëz nuk e lutin Allahun xhelaluhu që të uap xhenetin. Nuk e lutin Allahun xhelaluhu që Allahu t'ia fal gjunat. Nuk i në lutin Allahu gjelohat që Allahu t'i shkarkon prej gabimeve. Nuk e lutin që Allahu gjelohat t'ja u lecon logarien. Nuk e lutin Allahu gjelohat që Allahu t'ja u lecon ditën e kiametit. Nuk e lutin Allahu të bare kjo e tala që Zotit të ruan për gjenemit. Nuk e lutin Allahu gjelohat që Allahu t'ja lecon momentet e vdekjes. Nuk e lutin Allahu të bare kjo e tala që Allahu t'i ruan për harameve. Nuk e lutin Allahu të bare kjo e tala që Allahu t'ju aruan imanin në zemër. Kitë këtë dua që tëtë, kush i ban? Muslimani. Muslimani thotë, o Zot, ruam pi këqijave, ruam pi zinas, ruam pi alkoolit, ma mundëso me falë namaz, ma mundëso me... Qëto së nënin ata qka vetë Zotin kështu në Havaj besojnë. A dhe kjo shumë në cilë dhe zërë që ta kuptojnë. Pas ta jeti tjetër vëzër, shfarë thotë, këto janë besimtarë. Wa minhu me jekulu rabbena atina fi dunja hasenaten, wa fil akhirati hasenaten, wa qina adhaben nar. Thotë Allahu gjilluara, dhe prej tyre ka njërës që thonë, o Zotin unë. Shikoj vëzër, Rabbena, Rabbena. Dy palët, thojnë, o Zotë i onë.
përmbajtja e lutjes i dallon. Andaj kemi thënë se këtë lutin Zotin. Këtë lutin Zotin. Edhe pagani lut Zotin, edhe krishterë lut Zotin, edhe jehudi lut Zotin, edhe muslimani lut Zotin. Krejta njerëz lut Zotin. Apo? Apo çish është ajo e njohur, nuk ka ateist në aeroplan. Apo? Kushtimisht, ajo është paraforsisht e sakt nga se është për qëllim vështirësi s'ka ateista. Vështirësi s'ka ateista. Tani vëzër, çka e dallon muslimani masi këtë lutin Zotin, e dallon përmbajtja. Çka lutet kë? Thetë Allahu Gjellu Ala. Dhe për njerëzve ka që thonë, o Zotë jonë, na jep në dunja të mira. Ha? Dhe shikot dhe zemë, minjëherë, sa është përmenë dunjaja, edhe pse e kanë lutësia të partë, për cëve me vëmendje. A jetin 200-201, nga të ngatë janë fjallët. Të partë, jo muslimanë, paganë, që ka thonë? Rabbena atina fi dunja. Pikë. O, Zot, në jep dunja. Mirë. Muslimani e përmen dunjajën, mirë po e shtonë një fjallë. Cila është fjalla? Rabbena atina fi dunja, hasanete. O, Zot, në jep dunja, hasanete. Qka të në jep që për dunja, si të jetë mirë? Na nuk dojna evlad, qëfar do evlad? Jo, i mirë. Jo është dolloj gruje, e mirë. Jo është dolloj pare, halal. E kupton tani? Ata thojnë, o Zot, na qo bidë njës. Ata e ke pa thonë, që e, ketë mi ka thonë Zoti. Ketë i ka thonë, po, edhe hajvanët jep ketë. E ku dalo është? Halal, e devotshme, gruja, fmit, të mirë, të respektushëm, musliman, e kësë mëra. Ata dhe zë muslimani nuk lutë veç, jepëm o Zot, jepëm. Shka po të duhet, Allah? Që Allah me të apru një balen që du, shka të duhet? Nuk që të duhet? Mi t'i pru Allah për gjenë, 500 lopë, me majnë zopë, shka po të duhet, Allah, dhoma, hasenetën, hasenetën, na jep të mira, të cilat e morin titullin, hasene, e që është, do më dhonë, halali dhe e mira dhe devotshmja prej kësaj dunjaje. Pasaj dhe Allahu te bareke ve teala, wa fil akhirati hasenetën, dhe në akhirat të jep të mira, hasenetën. Nëse kjo e mira në këtë dunja, dhe zërë, shëndërot e mirë në akhirat. Imam Kurtubiju, në tefsirin e ti, në fjallën e Zotit Gjellë Gjellalu të besimtarve, o Zot në jepë në khirat të mira, ka thonë, me pajtimin e gjithë komentatorve, e mira e kërkuar në akhirat, është gjenetja Allahu Gjelluale. Allahu në bëthë nasim. Bon, fjallë e Zotit Gjellë Gjellalu, a jeti 201, o Zot në jepë në khirat të mirë, qëtu me pajtimin e këtu lemave, është gjenetja Zotit Gjellë Gjellalu. Nëse e mira akhiretit është gjenetja. E azapi i akhiretit është gjenemi, Zotit në rujtë. Andaj, kjo është ajo që e ka mërën gjithar, pra me pajtimin e gjithë ulemave, është që njeriu në khirat t'ja kërkon Allahu Gjellë Gjellalu gjennetin. E qka është për qëllim me të mirën e kësaj dunjaje, thash këto qka i përmendëm, por se djetarët kanë përmendë disa prej fjallëve. E pare që ka arë dhe zërë, kanë thonë djetarët, muslimani i thotë, o Zotë, në jep të mirën e dunja, cila është e mira, kanë thonë, el afje të fit dunja, shëndeti. Afje është kur i lartë qiellit. Zosan, si shëndetin, si fizikun, si gjithë shka që ka së të prek e keqja. Abo? El afo është kur të shlymë piti qka. Kur së të kapë, ajo cila të lëndon. Disa për ditarve kanë thanë, komentatorve, fjallë Allahu Gjellewale në gjuhën e besimtarve, o Zot në jep, të mire në dunja, është për qëllim dituria. Adhurimi, rizku halal. Dija, ibadeti, rizku halal. Andaj, besimtari kur të lutët, e thekson. O Zot, për shembull, më jep rrezik, shtoje, halal. Sa i mund, rrezikun ta jep. Rrezikun ta jep. A halal, varet mbi ti. A do halal, haram. A ne për shembull, vëzër, për bukë nuk des kërkush. A për halal, po. Për bukë, s'des kërkush. Dy gjyë ka me moraj. A për halal, po. Njerëzit vdesin për halal. Njerëzit vunë prej haramit. Jo prej skamjes. Ka shumë haram. A ne dhe njerëzit një kytel kur gjo. Nuk ngopët, ai, për shembull, ai cili, për shembull, ta marrni. Ai cili është i dhënë pas muzikave. A e ka ai cila muzikë funit që tu thot, pi që tu ngop në maraton s'dumo. Së di. Ai çka mirët me zinë, Zoti na rujt. A e ka ai dini çak me thot, çita, çka janë gruaja e funit mos preki. Jo valla. Çka ai çak? Ma sa na thot, çfarë jam dhe edhe familjen e kësaj. Pse? S'është zhit. E muslimani çka thot? Ja ka dallë. Unë e du rrezikun halal. Du ilm, du mi ditë gjëra. Du gruje devotshme, du familje. Andaj kjo ka ardhur prej komenteve në këtë dunjë. Gjithashtu ka ardhur në komentet e ulemave
na jep të mira o Zot në këtë dunja, grua të mirë. Grua të mirë. Madje pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, prej mirësive të mira të kësaj bote është gruaja e mirë. Nuk ka gjë më të mirë që jep Allahu gjërën i besimtarit se sa një grua devotshme. Se sa një grua e devotshme. Ata që kanë martu, le ta lutin Allahun t'i japin gratë devotshme, ata që kanë martu më të zgjutën. Ata që kanë martu më të zgjutën. Një gruaje e gjën, çish do koft. A e gjën devotshme? Po me selë tjetër. Një gruaje s'ka më të kurkush pa gruaje. Wallahi edhe lopa s'ka më të pa gruaje. Zëmëset, as hajvani as kurkush. A devotshme? Tedi. Lut Allahun xhelalu ta çon. Ado pejgamberi alayhis salam ka thënë hadith, mua më e zbukuruar prej kësaj dhunjaje çfarë? Gruaja, parfumi, edhe namazi. Është knatësia si vetëmi. Andaj kjo është prej komendit se kanë ardhë në këtë dunja. Gjithashtu, kanë ardhë edhe komendit tjera. Komendit ma për rafër dhezër është se gjdo sen me të cilën robi në këtë dunja e adhuron Allahun, ka familje që ndosh, dhe merë riskun halal për shijet e fjallë Allahu gjelluala, Rabbena atina fit dunja hasena. O, Zot, na jem dunja të mira. Për të cilën të mirë, ai në ahiret shpërblehet e nuk dënohet. E lutem Allahun xhelal që Allahu ta jep të mirën në këtë botë prej halalit të tina. Andaj kjo është prej fjalëve sa të kanë përmendur dietarët në këtë kontekst, pastaj thot Allahu xhelal wa qina adhaban nar. Wa qina adhaban an-nar. Dhe o Zot, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Tani do të thonë se thot dikush, kur ti e lut Allahun me ta dhon xhenetin, a si e lut në mbrenda kësaj me trupin e xhenemit, themi po. Pse e ka theksuar Allahu se muslimani thot, o Zot, ma jep xhenetin dhe rujën prej xhenemit? Nga se, thot Ibn Qayyim el-Jauziye, prej të mirave të mdoja në xhenet, jashtë asaj shkaje si objekt, është edhe vesh ndjenja që si në xhenem. Vesh ndjenja që ti ke trupin e xhenemit, e nin fladin e kësajla. E nin, se ti e di sa i zhek e ka atje, zarm e ka atje. Apo? A në vezër, shiko Allah e ka thësu, wa qina adhaban nar. Dhe kjo vezër, hadithën e kanë zirë, një hadith e kanë zirë Imam Bukhariu, dhe Imam Muslim nga Enes ibn Malik, radiallahu anë, thotë Enes ibn Malik, në ndërlutjet, që mësë shumë tje kam dëgjut, për nga mbedin së sellem duke ba, është këllutje. Rabbena, atina fi dunja hasanaten, wa fil akhirati hasanaten, wa qina adhaban nar. Hadithë e Bukhari dhe Muslim. Prej lutje matë shumë dhe që e ka po pengamberit së zëllem, Rabbena atina fit dunja hasana, o fil akhirati hasana, wa qina adhabin narë. Pse është theksu runa për zjarmit, se veç me, në mojë, për e supozojna vëzër njani del për zjarmit, pështon për zjarmit, për e supozojna edhe pse në akhirat s'ka kësi opcioni, hiq nuk hinë gjenet, po veç në zjarë nuk e. Kja i disa shumë ka fitu? A disa shumë ka fitu? Andaj prej të mirave të xhenetit është që të sinë zjarr. E lutem Allahun që Allahu mos na mbanon të zjarrit. Andaj kjo është prej asaj që e kanë përmendur dietarët në këtë kontekst. Sot Allahu xhelalu në vazhdim, ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Këta njerëz do ta kenë nasibin. Çfarë do nasib? Kur thënë Allahu na bof nasib. Çka i bëj vëllaz nasib? Hise, kismet me Allahun. Shem kur ti thu o Allah, ma ban nasib xhenetit. Çka i do thon? Bënëm pjesë xhenetit. Bëm pjesën, bana kismet. Kismet, qka do më dhonë me ta do? Apo njështë thonë, nuk e marë posë kismetin tanë. Qka i bje? Ta ka do, Zotit, që ta ki me hongër, që ta ki me pi, që ta ki me marë, posë kismetin tanë, mështë ta ka do, Allahu të bareke, vëtë ala. Thotë Allahu gjillohala, ulajke lehum nësibu, mimma kesebu. Këta njërëz, do të kenë të plotë vepër në vetë. Dhe kjo është argument se, këta gjenejti nuk e fitojnë me andra, e asë me palavra, e asë me zemrat bardha, se zemrat janë të kuqe, s'ka të bardha, po shpirti është i bardh, apo atëherë me çka e fitojnë këto xhenetin vëllazër? Vetë u thon Rabbana, kjo pjesë. E me çka e fitojnë? 202. Shikoj. Në Kur'an vëllazër asnjëherë nuk hik diçka. Do thonë e papshë, hajde po lutmi gjithë ditën. Jo, kata. Kata. Mimma kesebu, ta kanë punuar. E kesb arab çka i thonë kur ti punon me dorë? Kur ti lodhësh. Apo andaj Allahu xhelalu vëllazër e përmenjë se gjeneti do tjetë si shkak i veprave të njerëzve. Shkak. E Allahu e jepë me rahmetin e tina. Dhe disa djetarë kanë thanë, ulaj ke lehum nasibu mimma kesevu, tu di grupat, si të mirë, si të këshit, e kanë hisën e vetë që e kanë punu, wallahu seri ul hiseb, e Zotje shumë i shpejt në logari. Allahu e bezër kërë të merë logari,
nuk e marr sigurt ti kur e bën hesapin. 2 + 2, 100, nuk bën këtë hesap. Hasha. I madh është Allahu gjithë. Gatshme. Para praktikë, këtë ti e di, Allahu e din çtu komplet, këtë dunjaja kush ku e ka venin. Pse na kanë dhënë këtë dunjë? Për me pa na, jo ai. Për me pa na, jo ai, ai e di. Me na pasti drejtën xhenet apo drejtën xhenem, kishin thon xhenemlit, o Zot, pse më shtinë këtu? Ku e kishë ditë ti se e çën dunjë? A bëdi? Kjo ardhë dunjë për me ditë. Për me ditë që ti ku e ki venin, edhe na ku e kena venin. E lutem Allahun xhallah, që Allahu të na ketë shkruajtur për banorët e xhenetit. Andaj, e thot Allahu, jo Allahu sari'ul hisab. Allahu hesabin e ka shpejt. Çka mund shpejt? Gatshëm. Çaj që është llogaria jote, pastaj çdo dyshon, lexoje. Lexoje librin, lexoje veprat e tua. Pastaj thot Allahu te bareke u taala ayetin 202. Vazhdon ajeti, edhe me këta do ta përfundojnë nga se ajetet tjera pastaj kalojnë e kalojnë çështën e haxhit dhe me këta e përfundojna. Thot Allahu xhelaluha wa dhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Përmend Allahu xhelaluha në ditët të numëruara. Ma'dudat, çka do të thonë vezë ma'dudat? Ditët e numëruara. Cëtë janë ditët e numëruara? Ditët e bajramit të madhë. Jëtë Ramazanit. Kurban bajramit. Këtë që vjen tash. Bajrami madhë është bajrami që ka vjen. Ndërsa, edhe pse djetarë thënë, nuk kemi ne terminologi të sakë nga Kur'an e Zuneti, i madhë dhe i vogël. Por haqin kemi, haqjul ekbar. Haqi i madhë. E ditët e numëruara cilat janë? Ditët e therjes dhe gjuajtjeve të gurit. Domthon dita e 10 e Arafatit, dita e 10 e Dhulhijhes pas Arafatit, pastaj e 11, e 12 dhe e 13. Tani ky ajet vëzë ka lidhje me kët pjesë të haxhit. Thot Allahu xhelalu ala. Ajeti 202, edhe me këtë e përfundojna. Jo, e përfundojna kapitullin e haxhit, pastaj ajetet më poshtë vijnë për skenat të tjera. Thot Allahu xhelalu ala. Përmendna Allahun në ditët e numëruara. Çka thash? Maharot, se ulemat kanë thonë gjuajtja e gurzive. Për çka bëhot? Udhkurullah. Përmendna Allahun xhelalu. Gjuhët gurin, xhemarat, për me përmendna Allahun xhelalu, jo për me e gjuhë çejtane, si është në trutë e disave. Thot Allahu xhelalu, "Faman ta'ajjala fi yawmayn, fala ithma 'alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma 'alayhi." Thot Allahu xhelalu, kush e ka për ngut 2 ditë përpara apo wa man ta'akhkhar, kush ngutet për ma vonë, s'ka gjuna. Qka është për qëllim këtë vezër? Ka në djetarët se këtu është për qëllim vezër se zakonisht haqji përfundon dëmon në ditën e 13 të Dhulhijhes. Dëmon, 9 Arafat, 10 Bajram, 11, 12, 13 Dhulhijhe është dita e funit ku përmbledhën këtë ceremonitë edhe kryon. Tani në këtë ditë, njëri, domthonë, sigur, kur është ka funi, do shtatë ngutët në isen, mos t'i ikin në isen, do një trekti, do një pazara, kështu me radhë, Allahu gjitha e ka lecuhe. Qka dhe Allahu? Femen të agjële fi omen, kush i krin, nërë kuptohet kjo, nga se ka mërmen gjetar, kush i krin, gjuajtë dhe gurëzive, edhe do me hik në ditën e 12, s'ka gjuna. Së në prit 13, s'ka gjuna. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayh. E kush e prit 13 apo 14, un do më nejt ala, ende do më vazhduë. Atëherë thot Allahu te bareke ve teala, kjo është për Mina, fala ithma alayh. S'ka gjuna. Thot Allahu xhelalu ala liman ittaqa. Kret kjo me shart nëse i tutet Allahu xhelalu ala. Kanë thënë dietarët, kjo është për qëllim fjala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se kush e përfundon haxhin pa gjuna, pa ofendim, edhe pa polemika, Allahu xhelalu ala e kthen sigur kur e kalin nana. Në haxhi vëzërosh është vepra më e madhe, epilogu i jetës së njeriu është haxhi. Fa Allahu xhelalu wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Dhe me këtë ajet faktikisht përmbyllët haxhi, fa Allahu xhelalu ala, dhe kjo është edhe mesazhi i haxhit, wattaqullah. Tutjuni Allahut. Shikoj vëzër, a mund të para mendoj vëzër, njëri kush ka bëu haxhi ti? E nëse s'ke bo haq, kërko këtë dokumentar kje, me për cilë e këtë haqin, dhe shko njëri në sa lodhë, dhe këtë një hrami për në të vepra. Apo, a mund është me paramdu në fund, kur ta kryaj, ta është me zemi thonë, urime, egzofsh, Allah i thotë, u të kullah, tu t'ju Allah, tu t'ju Allah, se ta është ende maj përgjët që më shmukat. Apo,
Thëtë Allahu Gjellar, vëtë të kullahë wa alamu, ennëkum i lehi të hësharun. Dijeni se te Allahu Gjellar ketë kini më këthije. Pra haji është loj përkujtusi i përbashkët i takimit me Allahun të bareke vëtë ala. Pasaj në ajetin 204, Allahu Gjellar vazhdojnë me shpjegue për një kategorit të tjetër të njerëzve, këta do të ashtu në për ligjëratën e arshme nga së është temë vetë veti, andaj që më sket shkëputje ligjërata, në elusme Allahu të bare kjo e tala, që Zotë i unë gjeli gjelalu, në jep kuptim në librin e Zotit, në mundësën Allahu të bare kjo e tala, zbatimin e fesë Allahu të bare kjo e tala, elusme Allahu unë gjeli gjelalu, që Zotë i unë të bare kjo e tala, kujde që kemi qëllu Allahu të në shpëvlim, kujde që kemi gabu Allahu të në fal, e kulu qavli hadha, wa astaghfirullahi li u lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.